Antoneta, ishte kaq naiv ky koment i Marias apo ishte një lloj hakmarrje për gjitha komentet që ka bërë Omajdo me Samonën në takimin e tyre për Marian? Maria më pëlqen për faktin që është gjithmonë e drejtë për drejtë dhe her pas here thot disa gjëra që shumë persona tjerë nuk munden dot i thon, por ka diçka që është shumë e ashpër dhe her pas here tingëllon sikur po tallet apo sikur po ul dikë tjetër. Në këtë rast, mënyra si ti u shprehe, ndoshta ti doje të thojë që thjesht stili jot i jetës ose çfarë do ti të bësh në të ardhmen nuk është për në fshat, por mënyra si e the tingëlloi shumë ofenduese për këdo që jeton në fshat, edhe për vajzën tjetër që del me të. Kështu që mendoj që duhet të kesh shumë kujdes në mënyrën se si flet, sepse nëse pas nesër do të jesh ti e ofenduara dhe pastaj s'do dish si ta mbrosh veten tënde sepse e ke thënë vet përpara atë gjë. Kështu që duhet të kesh shumë kujdes në mendimin tim. Unë faktikisht nuk kam dashur që ta ofendoja, por me që aja ka marrë si ofendime me personale pas dita atyre ofendimeve që më ka bërë mua. E ke njësër vetë në ofendime, Maria. Në atë formë si e shprehe ti. Do të zafem të sajë. Po me gjitha të unë kam vënë e tjetër ishte për faktin për ngjashmërinë e vendit që Romaldo kishte zgjedhur, edhe për Samonën, edhe për Maria. Po Maria mendon se ndoshta Romaldo po i hedh pak benzinë zjarrit edhe në këtë lloj mënyre do ndezi pak konfliktet midis ju të dyjave? Besoj se po, se ka pas plot vende ku Romaldo mund të mendonte për të më çuar dhe mua në një takim, si ishte nevoja të më çonte dhe mua në fshat. Po Romaldo ka një gjë të keqe që del me Samonën mendon për mua, del me mua mendon për Samonën, është një tip shumë i paqëndrueshëm edhe se ku e peti këtë? Në çfarë momenti po mendonte për Samonën në takimin me ty? Duke më përmendur gjithë takimin. Thjesht fakti që unë po e përmendja Samonën edhe ai po vazhdonte ta përmendte kur shumë s'mund të më kthente një përgjigje për Samonën edhe kjo pjesë. Plus edhe pjesa që ai mua më çon në fshat edhe që kujton vajzën tjetër që kishte bërë takimin me ta. Ja, çfarë lidhje ka fshati? Më akoma lidhesh te fshati. Po ne nuk e marr personale. Nuk e marr personale. Ata ta provokon deri maksimum. Sepse nesër pas nesër nëse ime atë ka probleme atë në fshat. Ban mend çfarë thash? Po e ftoi unë takim. Po okay. Ban mend çfarë? Se diskutimi nuk është thjesht fshati apo qyteti. Jo, pra se do dilë diku tjetër. Ne diskutojmë për faktin që Maria ndihet e pakënaqur pse i ka çuar në vend të ngjashëm edhe Samonën edhe Maria. Pra që këtu sheh që ka një lloj problemi në këtë situatë. Po s'është ky problemi? Artenis, si mendon? Ai shijon Romaldos kjo luftë të themi në thonjza mes vajzave? Unë kam përshtypjen që po, jo vetëm luftë në mërmjet, po aje kryon këtë situatën, dhe unë kam përshtypjen që aje ka menduar këtë gjën, dhe ka ditur dhe qëfar do thot Maria më mbrapa. Kështu që i pëlqen pak jo gjëja që ta bëj, dhe po ta shikoni dhe në takimet e ndërsjellë të njëra tjetrës, a i prandaj e bën këtë gjën, pra i në takim me njërën flet për tjetrën dhe anasjellë ta. Kështu që i pëlqen një që kjo situata. Në fakt ka dhe diçka tjetër, ai është edhe personazh provokues, bën disa gjeste që nuk kanë kuptim, që nuk shkojnë me njëra tjetrën. Për shembull, e kuptoj që e çove në fshat, po ato detajet e tjera që kishe marrë me vete, çfarë ishin se nuk e doje tregoj. Detaj, për këtë detaj, po për atë. Për kamzikun po flet. Po. Për pjesën e kamzikut. Atë pam, se ndoshta kishe marrë ndonjë gjë tjetër, po. Jo, duke parë situatën e parë me qumshin këtu para ndjeva që mund të kishte edhe takimi mund të ishte pak i ullët edhe mendova që ta marrë me vete si gomë rezervë për të ndezur dhe pak takimin. Nuk mendoj se ka në një gjëtë keqe... Po ti me një tim që ka dalë me zërë, do me po thëmë. Si mund të marrësh në një takim sqerus, do me thënë një kam zhik me vete, mund ma shpjegosh pak lutem, sepse ti e masakrove një avë për para. Dhe të thash, unë po të isha në vend Marias, realisht nuk do dilja në takim. Realisht, po ta them me shumë sinqeritet, me gjithë ato që the. Dhe ti përveç kësaj, ti shkon dhe merr dhe një aksesor. Aksesor. Plus që pjesa që unë i thola Marias këtu në studio ishte komplet gjithë tjetër e menduar nga ana ime dhe u mor gjithë tjetër. Unë ja kam thënë Marias si dhurat. Po si e ke menduar ti me atë sinqeritetin tënd në kohë? Me sinqeritetin tim unë ja kam thënë si dhurat. Thash unë pjesa më e veçantë e këtij takimi është që sakrifikova me zore kapa din qëndeti edhe mora ato. Po ndërkohë po flasim. Po si ti kam xhiku në takim. Ai çfarë kuptimi kishte pse duhet ta merrje me vete? Po ta ndezur pak takimin pra e thash. Romaldo do të tregoj me zorë që është hamshor, por gjithsesi ne jemi në takimet e para dhe un jam një person që hamshori nuk tregohet me dhe më duket ai duket që ka pasiguri në vetvete njëherë me ato veprimet që po bën dhe tani me këtë veprim që ai ka bërë tek takimi, jam plotësisht e bindur që Romal që i qëndroi asaj që kam thënë që Romaldo është një çun mami. Kaç, edhe çfarë mendimi ke Romaldo? Ka një pasiguri shumë të madhe në vetvete me ato veprime që bën.
Duke parë ti tipin tim. Po pse ta çuni mamin kam. Pa ti do kthehem. Çu mami me çka kuptim e ke? Qëri me mamin në shtëpi apo që jo, e ka thënë te pjesë të parë. Në të gjitha kuptimet e mundshme. Po pra se duhet më thon mirë kjo. Jo se me atë kanë. Je pak nisi çu dhe si goz do më thon dash. Jo më jo jam fare si goz. Po jo më jo, për pjesën e amshorit mos u merr. Po, duke ditur ti që unë jam një vajzë qetë, kërkoj dashuri vëmendje, ti vetë sjell ato gjëra aty në takim. Muam duket pa lidhje. Mund të propozojmë edhe një takim pa kamera, në një dhomë bashkë, të vish pastaj të japësh mendimin tënd. Po s'ke shansin, nuk e ke më shansin. As me kamera, as pa kamera. Nuk e ke më shansin të dalësh në vite të tjera. Së më vetëm atë të tregohet. Në atë kuptim po thonë. Atë çika? Po ai ka pasiguri në vetvete, normal që ka ato gjëra të kapet. Hamshor? Po. Është më shumë gjëra më psiqika vetëm krevati që ke marr një kamzhik ti edhe e se si rrotullata në krevatë. Ajo aty të shtëpia ajo lloj lodre. Kush? Ajo për ty. Po jo, jo, kjo të shtëpie kur je i pasigur do më tregu që sa i modhi e ti edhe se sa seksi. Se kuptoj pse po e marr në si diçka të keq atë që un kisha marr me vete. Po e marr me ti duke thënë tani pjesën e amshorit. Do të ishte në momentin e gabuar. Diçka e mirë, nuk i ndonjë gjë e keq, por ishte në momentin e gabuar. Ishte pak për të treguar. Ai është më brava, pak, edhe më pjesën e takimit, edhe nuk ka asgjë. Jo nga salciçet kalosh te kamzhiku. Janë disa gjëra Romaldo që thjesht bëhen me fakte dhe nuk fliten asnjëherë për ato gjëra. Nuk shpjegohet se si është jo, i shamshor. Do të thënë ti jo si e nuk ke pse vretmendën. Nëse je bravo qof, nëse si e prap është okay. Okay, mirë. Do shohim edhe pjesat e tjera të takimit, por përpara kësaj do ju jap disa informacione. Me ardhjën e stinëve të reja të pranverës edhe verës na vjen natyrshëm që të mendojmë për ndrim garderobe, për punime në shtëpi apo të investojmë tek vetja. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që kuleta juaj mund të bjerë dakord me dëshirat dhe planifikimet që keni. Ndaj për të marrë çdo vendim me lehtësi dhe për të plotësuar çdo dëshirë tuajën, ju vjen në ndihmë Credo.pikal. Credo.pikal është kompania ku ju mund të financoheni deri në 200 mijë lekë dhe i merrni paratë në dorë për 15 minuta, e gjitha kjo vetëm me kartë identiteti. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që kredia e parë me një këst është falas. Pra ti mund të marrësh deri në 80 mijë lekë dhe të kthesh aq sa ke marr. Shkojmë tek pjesa e dytë e takimit. Si e me alkoholin ti, Romaldo? Lere alkoholin ti, përshme e fiket të bërë. Da, asto si bërë. Zjarin e fiket ti, edhe ato i le të bërë dha fare. Shiko, ke diçka tipike të enden që nuk pranon asgjer, asnjër gabimet e tua, thjesht tua, jo e fiket ti, jo e bërë ti, nuk e kuptoj. Më thuaj pak, më si arro qa gabime shkam bërë unë edhe, ta di dhe unë ti e me qartë në vetën ti, me së nështë të kemë bërë gabime. Pa, që ta një që tua, zjarin e fiket ti, qarë bërë unë të në çdo gjë ti e ke pas faji. Si situata si çdo gjë që ka ndodhur ti e ke faji. Po mos çeron për asnjë lloj gjëje. Qofse ke diçka ti mund ta thuash, jo të më bësh drama kot. Përmend gjëra që si janë kot Skoti. A do ta kalojmë këtë temë tani të kalojmë një temë tjetër më të bukur, më interesante apo? Unë të kaluar e kisha që kur erdha këtu që organizova takimin, unë të kaluar e kisha. Kurioze jam, kur të martohesh ti, do jetosh vetëm me partnerin tënde apo do jetosh edhe me nënën tënde? Derisa nëna ime ose familja ime të ketë nevojë për mua, nuk do ta lë asnjëherë vetëm. Do apo s'do partnerja? Të gjitha këto. Kisha fjalën në një shtëpi bashkë, po, pa për gjëra të tjera normal që nëse e ndjen nevojën time për të më pasur afër, po normalisht. Nga ana tjetër, mos e marrim nga ana ime. Nëse nëna jote do kishte nevojë që të kishte ty afër, a do jetoje në një shtëpi me partnerin? Në momentin që gjërat janë shumë okay. Dhe unë gjendem aty kur do herë që ka nevojë. Totalisht jetoj vetëm nga ana ime, nuk ka shans një. Shumë Maria, nëse nuk do si ti apo ndonjë tjetër apo e ka rrugën e hapur, kështu që nuk ka asnjë problem. Mos marrim kod, tapim kod tema e debate që për momentin nuk janë. Po kaloj në një temë tjetër, cila është gjëja më tërheqëse që shef ti te një femër? Unë ato që më ndjej ti them, si them se na bën për një lekë aty në studio, do them po çfarë është një fjalë urt popullore që thotë çiftërsia e bisedës para kolpi dhe prapa kolpi. Te unë të pëlqenin këto gjërat kështu nga pikpamja fizike, po kurioze jam të di te Samona çfarë tërheq. Te Samona? Po, çfarë tërheq? Te Samona më pëlqen vetëm çiftërsia e bisedës. Po në një gjë tjetër kështu apo? Kurioze jam, ke bërë shumë kurioztare. Ja, kur flet për ty, për shembull. A, këtu po. Po, me këtë i dhash edhe një mesazh Samonës që Romaldo nuk pëlqen asgjë te ti, Samona, kështu që po lodhesh kot.
Po jo me se nuk pranova gjahun që thash se më pëlqen gjëja e Samona. Po pra, po atë më thejë që asë gjëja të pëlqen, të thjesht qëllëtërsia e bisedës. Okej, për në që thaj, Samona është një vajzë e mirë, një vajzë të rejse që unë kam për takime dhe... Po, edhe që s'të pëlqen asë gjëja e Samona. Nejse, do të pish përkëver nga buzë të mija. Në qëfë se pide ti nga imja, po. Po që thëma unë e thaj nga e jotja, ta vështi. Pranoje që me shijen e buzëve të mija, Vera të erdhi tre fishme e shishme. Shijen unë e bëj me buzët, jo me gotën, për që gjithsesi kjo Vera më pëlqeu shumë sot. Po, po, Zoti daj, na po. Pa neve që kur lindëm që na bëri për njëri tjetër. Po, po, po. Pa e provoj njërë vetë, a ka erë në mirë, se s'ta japë kështë pa kontroluar, jo pa më rakë. Prit. Mirë, po pres. Edhe pse ti e shumë e vogël, unë po të jam të ndafilin më të madhë që ka kjo zonë. Po, pas ka erë shumë të mirë, këtë ndafili jam unë dërsa, këto gjëmbat që janë këte i është Samona. A ke frikë mos të shpojnë të gjembët? Jo, mua nuk më shpojnë, po shifë mos të shpojnë ty. Të vishë tani të bëjmë një gjiro. Mirë vazhdojmë bisedat me ju të dy dhe sigurisht nuk mungojnë asë komentet për të tjerët. Po doja të ndalesha pak tek pyetja që të bëri Maria, se çfarë pëlqen më shumë tek Maria Romaldo, dhe po i evidentoja ato pjesët fizike që ty të pëlqen më shumë. Dërsa kur të bëri të njëjtën pyetje për Samonën, thej që gjëja që të pëlqen më shumë tek Samona është kur flet për Marian. Pashi duke parë pa ofenduar dhe Samonën fizikisht, as nuk dua fare që të kapem te ajo pjesë. Te pjesa e Marias, si thash, më pëlqen më shumë që i thash ato pjesë të takim. Maria është pak më e mirë fizikisht se Samona. Dhe jo sa... pak, por shumë herë më e mirë. Si? Nuk ka krasi Maria. Është me dobët, i ka format më mirë. Po thash pa të ofenduar më gocjet sot, çfarë ke? Si, po po the përpara pa të ofenduar si ti. Sa marrëdhënie ke pas në jetë? Shumë. Plus minus. Shumë. 2-3. Sa të mund? Po si kalotësh nga? Po ti çfarë pishën na ke mbajtur? Këtu ma ti. Po duke na mua vjetet që bën në plan. Se kalon se sigurie i pa kështu. Si jam? Mungesë eksperiencë. Ah, mungesë. Po jo, mos u merrni me eksperiencë. Po tash nga gocat me këtu. Është me shije, Klod, është me shije, i pëlqen elegantet. Po jo pra shije, elegantet. Shija nuk të ndryshon, elegantet, ashtë ja i thot po ofendon gocën për peshën, po mirë, ashtë i kuje. Po mirë, më përgjithti, kush është me bukur fizikisht, kot? Me bukur fizikisht, të dyja kam fizikisht. Po mirë, më Romaldo, unë se jam e shumë, po pak me bukur. Ajo pak me bukur, gjithë se cila ka... Preferenci. Më falë, se jam e shëndozë, do me thonë, nuk jam e bukur. Se është dishe ke qapënëzit nga goja. Po jo normal që je. Po që e duke të? E kupton qapënëzit nga goja. Po çfarë po nxjerr nga goja më thjesht, thash, ajo po është. Po çfarë fizikisht është më e bukur? Për çfarë se kam 2 kg më tepër dhe nuk jam. Thash, ajo Maria është pak më të rëndë. Ai po thot për sytë të tij. Ka shef më të bukur. Ktu e pata. Për pjesën Samon, thash, kur nuk di, nuk di ndaj vetë se këto do komente që ti ta për Roma, ti shtrënd, akoma ashtu, do të shleta, do të shtrënd, akoma se di, prandaj. Po jo, i përballojmë peshat neve, se kemi problem ashtu. Po ti je pesh ngritse po përballojmë peshat. Jo, jam, jam, se ke parë ti ça pesh ngritse. Ama pesh ti as ma pesh. Jo, të ngrihesh atë deri ku. Njet, njet, lalë. Edhe njet. Në jetë pra, ku jetë, ku jetë, peshat e rënda, peshat e buta. Të gjitha, të gjitha janë. Të gjitha jetë, ti që ke Don Juan, lalë. Normal. Po, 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 po. Jam. Me që se jemi tek peshat, unë doja të ndalesha tek pesha e fjalëve që thua në fakt, sepse më shumë se sa kompliment për Marian, këto fjalë duket sikur më shumë bëjnë të ndihet ke Samona. Po, thash pa ofenduar, thash pak më mirë Maria. Po, pa e ofenduar, Romaldo. Po, nuk thash gjerë. Ofendoj me rasim, tjetra thot, fshat, ti pesh, po, e nisë të dy me ofendime të lutë. Po, Samona, mos ti për ofendime, se ti qas më the mua tek takimi që bëre me Romaldo, në tani më tregon mua ofendime ti.